Masakra e Krushës së Madhe është një nga masakrat më të mëdha të kryera nga ushtria serbe dhe datat 25, 26 dhe 27 mars janë çdo vit një formë për të rikujtuar personat e humbur në ato vite. Një prej personazheve që këtë vit ka vendosur t'i kushtojë një rëndësi të veçantë kësaj masakre është edhe Hysni Zeqiri, i cili ka publikuar një këngë pikërisht për viktimat e kësaj masakre. Ne kemi sot në studio, unë falenderoj shumë që jeni në vizionin e pasdites. Faleminderit edhe juve. Të ndjekim një material pikërisht për projektin e Hysniut dhe më pas jemi me të në bisedë. Kjo është një këngë sa emocionuese, po aq edhe rënqethëse, madje edhe këto pamje në klip sjellin një imazh që përfytyron pak atë çfarë ka ndodhur vite më parë. Ti vetë sa i lidhur je me atë ngjarje, Hysni? Un kam pas fatin që mos ta përjetoj këtë pjesë. Në kohën kur ka ndodhur kjo, nuk kam qenë në Kosovë. Por në anën tjetër ka qenë edhe më vështirë për shkak se familjarët të cilët kemi humbur në luftë, një pjesë të cilëve nuk i kemi gjetur, janë familjarë të afërm, për të cilët nuk e ditur derisa ka përfundu lufta. Do thotë, pas kthimit nga Shqipëria, pjesa më e madhe, pas edhe ne nga jashtë, atëherë ke kuptu se kush në të vërtet mungon, se qarkullonin fjalë që dikush mund tjetë, dikush është pa këtu, është pa atje, po që kanë qenë vetëm fjalë. Kështu që është shumë më e rëndë kur nuk e shef vetë se çfarë ka ndodhur. Edhe një pjesë të tyre kemi gjetur edhe pas 10 vitesh, ndërsa një nga familjarët mungon akoma. Është një afërm i yti? Po, është një kushëri imi që akoma mungon, kurse të tjerët gjyshi dhe kushërit e tjerë i kemi gjetur një pjesë të cilëve pas 10 vitesh. Duket në fakt si film, sa herë që ne lexojmë, un kam qenë shumë e vogël, po edhe ti besoi shumë mirë në atë moment për të kuptuar se çfarë realisht po ndodhte. Ne sot nëse lexojmë flitet për 243 viktima nga ajo masakër dhe shumë prej tyre 63 të paktën kanë qenë të pagjetur dhe kjo e bën edhe më të dhimbshme. Ideja jote lindi pikërisht nga këto shifra të larta të personave të humbur, si lindi ideja e projektit Pritja? Ideja ka lindur për shkak të jo vetëm të Krushës, jo vetëm të familjes së afërm, po gjithë Kosova, se Kosova ka shumë të humbur. Në fakt, një gjë që më ka pëlqyer nga një ambasador, cili nuk do t'i them emrin në një takim privat rasti, tha, në Kosovë nuk ka njerëz të zhdukur, ka njerëz të kidnapuar. Ata i ka marrë dikush, për ata di dikush se ku janë. Pra, është gabim t'i quajmë ndoshta të zhdukur, sepse ata nuk kanë humbur. Ata janë marrë dhe ne nuk i kemi gjetur asnjëherë më. Edhe tashi këtë vit është 25 vjetori i ngjarjes, edhe vendosëm që ta bëjmë një këngë t'i kujtojmë ata njerëz të cilët nuk i kemi gjetur asnjëherë, për fatin e të cilëve nuk dim asnjë gjë. Edhe në një anë ka qenë shumë e vështirë, se jo vetëm ideja për të bënë një këngë, po për të bërë me shumë kujdes se personalisht mund ta mendosh që ke bënë një gjë të mirë, po kur mendon se janë dhe mijëra të tjerë, janë mbi 1500 që akoma mungojnë në Kosovë, 1600 e ca, edhe mund të prekësh secilin familje. Është dash punohet me shumë kujdes. Kjo këngë na ka marrë vitet e tëra. Kur thëmë vitet e tëra, jo që kemi punuar me vitet e tëra në këtë këngë, po e kemi nduar. Po si ide që kemi filluar, e kemi pa që diku nuk shkon. Është dash shumë kujdes që mos të lëndojmë familjarët të zhdukurve, të humburve. Të humburve. Ti e the pak më parë, ke edhe një kushëri të ndin, ndoshta të largët, i cili ende nuk i lidhur. Jo, nuk është kushëri shumë i afërm, është do të gjyshrit kanë qenë vëllezër, se ne i themi kushëri. Që keni një mbiemër. Po po, është qenë kushëri shumë i afërm, do thotë imi. Janë dhe të tjerët, po që janë të varrosur, po do thotë edhe një është që akoma nuk është gjetur. Nuk është gjetur. Në tërësi janë 7 në familjen tonë, kurse në fshat janë 223. E të mërshme. Si është pak pyetje retorike në fakt, se pa tjetër që dhimbja nuk shërohet asë njëherë, po a janë mësuar me idenë që ndoshta mund mos e gjenë kur? Flitet që një kamion, një maun, është hedhur, flitet, të shë ne nuk kemi fakte. Pra ndaj edhe këtë video ne kemi bë me përfundimin duke hedhur lule në lumin dri, sepse me kohën ti ndoshta edhe e kupton që nuk ke me gjetë më asnjëherë. Se 25 vite nuk ke asnjë gjurmë, asnjë shenjë nga ta.
gjithmonë është e vështirë, nuk është vetëm data 25-26, po këto data janë pak më të rënda. E përjetojnë pak më, sepse më lidhen të gjithë, është datë që shënohet në fshat, janë varrezat, si shihet edhe në video, një pjesë mbrapa janë varrezat e të vrarëve, edhe varrezat e atyre që mungojnë. Do thotë, është nga një guri vendosur mrapa, po që pa emra janë boshe. Edhe ata që kanë dikë të humbur, ata e përjetojnë ndryshe. Besoj e the edhe pak më parë, ke qenë shumë i kujdesshëm te këto detaje që do të përdorje në klip, sepse ti ke qenë shumë afër dhimbjes së personave të cilët janë të humbur, ke një histori familjare të ndën. E ke diskutuar me kushurinë të tu, ndoshta me prindrit, pra i ka gjallë prindrit kushurinë? E kam diskutuar me shumë, jo vetëm me familjarët, apo se familjarët edhe mund të kuptojnë, nëse gabon, jo se gabon me qëllim, po nëse të iknoj detaj që ti nuk e ke kuptuar. Nuk e di dhimbjen, nuk e kuptuar se ke bënë gabim, se duke u nisur nga vetja ti mund thua është mirë kjo ndoshta nuk mund ta vras dikë. Me drejt, po. Po e kam biseduar edhe me edhe me të tjerë njerëz që kanë familjar, po edhe me njerëz që nuk kanë familjar, po kemi diskutuar shumë gjatë derisa kemi ardhur në këtë përfundim. Që t'jemi shumë të kujdesshëm, jo vetëm në video, po edhe në tekstin e këngës. Kur e ke biseduar me këta familjarë të tu, besoj e ke folur që e ke planin sigurisht për të bërë një këngë e cila i dedikohet pikërisht atyre që ende nuk janë gjetur. Si ka qenë reagimi i tyre? E kanë dashur diçka të tillë apo ishte një zgjim plage për ta? Si e shohin projektin? Ka qenë interesant. Të gjithë kanë përjetuar shumë rënd, në kuptimin që shumë si tem shumë rënd. E për me oprek, po tani që është përfundu kënga dhe video, të gjithë e kanë pëlqyer shumë idenë, jo vetëm këngën dhe videon, po edhe idenë për të bërë diçka për këta njerëz që kur e kthen në anën tjetër ne duhet jemi mirënjohës deri në fund, për shkak se fal tyre ne sot lëvizim lirshëm, kemi një Kosovë të lirë. Hadrekën në Kosovë bën intervistën në Tiranë, që para 25 viteve ka qenë e pa konceptueshme, pa imagjinueshme, ti se ke marrë me mend me thonë që unë përshkoj, ku përshkoj në Tiranë, qatë Tiranë, në Tiranë nuk ka qenë, unë marrë mend të vëshën me ato antenat si për kulmit, se ne me që edhe jemi me teritor më afer, po si fmi nuk e ke imaginu në herë me arë në Tiranë. Do të falë gjakut tyre, falë njerëzve që lufta i ka marrë, ne sot gëzojmë këtë lirishe, gëzojmë. Duhet të jemi gjithmonë të kujdeshëm, duhet të jemi të kujdeshëm se çfarë bëjmë, si veprojmë, që të paktën të jemi falëndërues edhe të nderojmë ata gjithmonë. Kënga pritja është me zërin tënd, ti je kryesori në këngë, zërit, si thua, e ka sjell atë plagë të Kosovës, të Shqipërisë në tërësi. Po besoj të gjithë bashkëpunëtorët disi kanë qenë të prekur dhe e kanë dashur një projekt të tillë. Ka nga ata cilët po ashtu kanë familjar të humbur? Atë që në Kosovë nuk ka dikë që nuk ka familjar. Mund të jenë pak më të largët, po nuk ka njerëz që nuk e ka përjetuar, që nuk është prek direkt. Dikush më afër, dikush më lart. Tash fal Zotit s'kem pas fatin e njëjtë, të gjithë të kemi familjar shumë të afërm, siç kam unë. Po dikush mund të ketë një kushëri të brezit 2-3. Po jo më larg. Do thotë nuk shkon më larg. Pra janë kushërinë të afërm. Të kushërinë të afërm secili. Familjar të afërm. Dikush fillon nga baba, vllai, gjyshi dhe tutje. Un kam gjyshin, kushërit dhe vllain e nënës. Do të kam familjar shumë të afërt. Shumë të afërt. Në fakt, unë këngën e kam dëgjuar të paktën 2-3 herë, jo vetëm para se ne të niseshim për intervistën së bashku, po edhe më parë, edhe është këngë që të emocionon, për shkak edhe të detajeve që ke përdorur, siç e the pak më parë, ke patur gurë të cilat nuk e kanë emrin dhe që janë pjesë e varrezave, dhe ky është një detaj shumë i rënd, rënqethës deri diku. Besoj për ty ka qenë edhe më emocional. Ka patur momente kur je prekur, ndoshta edhe ke qartë, se për burrat është pak më ndryshe, ndoshta për jetimin, po kur ke familjar bëhet disi i rënd. Nuk kanë qenë momente të lehta. Nuk kanë qenë momente të lehta, sidomos pjesa e xhirimeve, se po. Incizimi në studio është pak më e lehtë. Megjithëse jam mundu ta përballoj mirë, po pjesa e xhirimeve të videos ka qenë më e vështirë për shkak se ti je në vendin e ngjarjes. Po. Je pikërisht aty ku kishe dashur të paktën të pushojnë estrat e atyre që e ke humbur. Është një emocion që nuk e kupton secili.
Cili është pengu më i madh që keni ju si familjar, po edhe nga biseda që ke patur me njerëz të tjerë cilët i kanë familjarët të ende të pagjetur? Se cili kishtë dasht me pas një varë, ashtu si shtotë të teksi i kongës, me pas një varë, me pas me të kja. Kjo është peng që sidomos për prindrit, ne për shembull kemi akoma edhe prindrit e atyre që janë të humbur, e cilët, e vetëmja gjë që kishin dashur me pas njët është me pas një vend ku përshojnë trupi i djalit, vllajit, babës. Kjo është diçka që nuk mundesh me largu me asgjë. A i keni humbur shpresat? Vit pas viti, ndoshta janë zbehur disi tjetë e pak më parë, kanë kaluar 25 vite dhe duket sikur është e pamundur të gjendem, po sa shpresë kanë mbetur tek ju? Shpresat mund t'i humbësh, po nuk do me besu. Do thotë, kur e thua kështu, dikush thotë, po kur humbë shpresat ti nuk beson më. Është shumë e vërtet që ti në thellësi e kupton që 25 vite nuk janë pak. Do thotë, edhe në gjithë botën, në qofë se diçka humbët për 5 vite, shpallët i vdekun. E ta që kur e mendon, 25 vite janë periudhë shumë e gjatë, po të paktën e ki gjithmonë nuk do me besu. Edhe në qofë se to dikush i qërë, kanë kaluar 25 vite edhe nuk është gjetë. Po ti thu, okej, ti s'mundesh me më thonë mu që është i vranë për derisa nuk e kam pa. Do ende të besosh. Ti nuk do me besu që, po është ashtu si shtonë të tjerët. Ti do me besu që ndoshta diku është. Është imaginata. Të tjerë. Kuptohet që 25 vite janë ko që diçka kish levizit, në qofë se kish pas diçka. Po ti prapë thu, nuk muj me besu në qofë se nuk e kam pa. Hysni, ka një qëllim kënga, shpeshherë çdo projekt nis me idenë që çdo kusht të solidarizohet, që një ngjarje mos të harrohet, po të përjetësohet në një formë apo në tjetrën. Këtë radhë ka qenë nëpërmjet artit, janë të shumtë personazhet që vendosin të flasin. Ti vendoset të flasësh nëpërmjet asaj që ditë bësh më mirë këngës. Ka një qëllim? Sigurisht qëllimi është që mos të harrojmë ata, që ti kujtojmë, në fakt edhe të kërkojmë që dihet për fatin e tyre. Sepse beso është shumë e vështirë të jetosh me mungesin e një diçkaje që ti nuk di asi gjë, nuk e ke asi idenë se ku mund të ketë përfunduar. Edhe qëllimi është që gjithmonë t'i kujtojmë, po kishme qenë shumë mirë si kur të bëhej një lëvizje që edhe shteti serb një herë për gjithmonë të pranoj qëfar ka bërë edhe të regoj se ku janë, sepse dikush i ka marrë ata. Ata nuk i ka marrë as era, as nuk i ka përbit toka. Ata njerës, këta familjar, këta janë marrë në datë 25-26, edhe në qovë se kërkush nuk e di, Serbia të pak të në di, sepse dihet kush i ka marrë. Ata janë marrë në fshatë edhe diku kanë përfundu. Dhe kanë fakt dëshmitarë të shumë, që të regojnë për historit e se është një shtetit të ërë që duhet dhe në logari. Si janë qënë reagimet e familjarve ose njerëzve që ti ja ke të reguar të parve, këngën tashmë është publike, është në YouTube, gjithë kush mund të asho, po reagimet të kësa e ke shkëmbyer videoklipin me ta? Për po që është pritë shumë mirë, ka pas shumë emocion. Do të sigurisht që njerëz të parë që e kanë pakan që njerëz cilët kanë humbur më të afërmi. Do të njerëz që kanë humbur edhe më të afërmi se sa unë, kushëri, vla, bab, edhe... është një loj krenarie, si do që tjetë, është një loj krenarie më brenda vetës, është je krenar për dikë që ka dhe njetën për këtë vend. Hysni, ti në fakt, shpirtin patriotike ke patur gjithmonë, jo vetëm me këngën Pritja, po edhe për faktin që ti prej vitesh ke qëndruar në Zvicër, po me sa duket me Kosovën je shumë i lidhur, këthe e shpesh, qëndron shpesh aty, nuk e di si e ketë ndarë jetën tashmë mes Kosovës dhe Zvicërës, si e ke bërë këtë zgjidhje. Unë jetoj në Zvicër që i vogël, po unë kam studiu në Kosovë, do të jam këthu nga Zvicëra. Për studiuar në Kosovë? Për studiu në Kosovë, jo pëse ndoshta... Se zakonisht do të kundur të ashkojnë nga Kosova në Zvicër. Po qëllimi ka qenë që t'jem sa më afer, edhe është ajo koha kur ti do me u formu, do me jetu, do me mësu me vendin tëndë. Për mu, unë nuk i ndaj Kosovë e Shqipëri. Në qofë se qëndroj një javë në Kosovë, në Krush, atëherë, nëse shkoj tri herë në Prishtinë, që është më afër, një herë duhet vinë në Tiranë.
Kështu që mes Prishtinës, Tiranës dhe Krushës është kjo kombinimi i lëvizjeve. I pandashëm. Po, në fakt edhe kam punu shumë edhe me Tiranë. Po. Edhe në muzikë, edhe jam shumë i lidhur me këtë pjesë. Kosovë, Shqipëri, që për mua në fakt një. Për të gjithë ne është një Shqipëri dhe Kosovë, pavarësisht shpeshherë diferencave që mund të kemi, ne shohim pikpamje të ndryshme që i kemi mes njëri tjetrit, po konsiderohemi si një popull, kështu që jemi një popull. Që ta ndajmë në këtë lloj forme, unë theksoj shpeshherë në emisionet që kemi, ka një projekt të ri për te pritjes që ishte me nota emocionale dhe patriotike, do thoja, për atë çfarë ka ndodhur, po ndoshta diçka tjetër. Ti shpeshherë ke patur balada shumë interesante, po, shumë të bukura, një pjesë e karrierës tënde. Këngëve të mia janë balada, po këtë vit kemi disa projekte. Edhe po një herë dua të jap ku këngës pritja. E kemi vendosur edhe titullin në këtë pritja për shkak se 25 vite duke pritur. Edhe pastaj prej verës do fillojmë me gjëra të tjera. Në fakt kemi të përgatitur në disa këngë, cilët do fillojmë me xhirime shumë shpejt. Po që s'kisha dashur me shpalos sot për shkak se këtë kohë dua të merrem vetëm me këngën tuaj. Japim vëmendjen e duhur. Vetëm kësaj këngë që është për mua një nga këngët më të rëndësishme. Në fakt, ke patur projekte që kanë qenë edhe më intensive vite më para, po jo, disi pati një shkëputje të ndër nga muzika, çfarë ndodhi? Se jemi edhe në minutat e fundit, po nuk mund të pa e prekur këtë gjë. Jo, në fakt, deri në 2018-ën ka qenë kënga e fundit. Që tash fakt, jo, po bën 6 vite. Po. 2019-ën filluan ato shkëndijat e para të koronës. Edhe kjo distancoj çdo këngë nga profesionet e tyre vërtet. Gjithë, edhe pastaj unë nuk desha të kthehem me diçka veç hajt. Në ndërkohë në këtë periudhë kemi punuar disa këngë që do vinë në vazhdim. Rëndësi ka që rikthimi që me një këngë që do të mbetet besoj përjetësisht, sepse Masakra e Krushës është një plagë e madhe për gjithë shqiptarinë. Jo vetëm e Krushës, po e gjithë Kosovës. Në fakt kemi edhe Krushën e vogël që është fshat ngjitur me Krushën e madhe që edhe ata kanë një numër shumë të madh, por gjithre pjesa Prizren Gjakov, pastaj gjithë Kosova, po kjo pjesë ka pas një tragedi shumë të madhe. Ka një numër të jashtëzakonshëm që akoma mungojnë. Unë do thoja shpresa vdes e fundit dhe shpresoj shumë që çdo gjë ndoshta me kohën të marrë një zgjidhje, dhe pse ne prekëm pak më parë, duket kaq e vështirë pas 25 vitesh. Të falenderoj shumë, Hysni, që ishe me në vizionin e pasdites, ndave këtë projekt të ndin, por ndave edhe me publikun një këngë që do të mbetet. Faleminderit të juve. Ishte kënaqësi. E kemi ardhur këtu në fund të programit për ditën e sotme. Unë ju falenderoj edhe juve që keni qëndruar me ne.